Jo, mu më do që ke mirë, më respektoj, po s'di pse, a je shoh me ta? Të ka shoh? Se ti nuk shohesh me femna, gji. Rëp të shpizë gji këtë në parking na në nguce femna, gji. Po mini, Na presë mashkimi a shprazë, gji. E, po hinim shamar, pa i bë gjo. O diva, ke bo gabimi më të madh të jetës tonë, o gji. A më se ki qu ti? Për rëp të shpizë gji nuk ndodha e punë, me dosht me shoh, shoj vetë gji, po si për të shoh gji ti. Rëp. Rëp të shpizë i djoli mirë ti, rëp të shpizë e kam vrejt. E ki që? Po të vaktën që ke aty, është gol? Për rëp të shpizë gji jam palatit të gji, më kam vdek dy klysh. Po, tani fillove të flasësh për qenë. Për rëp të shpizë gji nuk po flas për qenë, janë njerëz gji. Njëni somales, tjetri francez gji. E, jo, ndroje vorsën, të kam thonë, ndroje vorsën. Po voj, kam e ndru qore s'kam. Ama nis një vorsë ti, hajde që ti mitoj for, jo original, falso bo. Thërën ja 200 euro të shia nonën. Më ta bo, sukur ja bë të nguqit. Rëp të shpis, unë ta kthej vorsën, po menove me të kthej pëll të na i gjo. Rëp të shpis, të kthej vorsën direkt, po kërkove bythën. Që. Ja besjeti asë e gji. Jo, bish, si na është të ne. Ej, për një me o bish, a ma nis vorsën edhe s'po nol në kërë. Çdo kongë që të qitë hit ta bëj. Hit ke bo dhe vetë, veç unë pja epi vojbin, a din kështu çdo ditë. Një që? Ka 30.000 ma këshyrin lojve në gji, para me në çdo ditë 30.000 views a konga. Po ti rrinë... Veç qitë kongë, ti në mësë nalë të qitë kongën e s'po nol në këne. Pi që e pojmë dy onë të bob. Thash, ko më ta qu një kafe, mos e ki problem. Po ja gji se... Po tu na me donë me marrë qatë kafe, se që gjie. Ta qej me gik, doroj, ta qej me gik. Rëp të shpis veç po më qove kodin e Western Unionit të gji, se ndryshe s'dale gji. Ta qej me gift, mos e ki problem. Gifta u kry të këshyrëm, bre. A e të këshyrëm qa po gjunë. Rëp të shpis e gji tu millitet me vitu këtë loj, jo 1 milli e gji. Tu milli, tu milli. Dhe big up Iza, Mel. Mirë mu për hekra se e din se i kam, ma brothers tash prozin ta të shoj një salam. Midis barkingit, halo këtu jam, midis barkingit me vetje e kam. E, o milli dytë. Fole vlla. Qa menimi ke për këto Dubajt, mërë? O Semi, do të qi rob të Semi, do të të ekspozoj o Semi. Erdha në Dubai, më përzut nga Dubai. Kështu, silleni me musafir ti. Gu, gu. Rëp të shpi se eker, kam prit për këtë ditë me u fut me ty e gji, se ti e gjiganti TikTokit e gji. Ke i pa kuvën, po barking jo kësaj do gji, barking, na ke me sene. Me sene bish. Po rëp të shpi të në ditën. E, Prit me të lëshoj kongën tonë njerë që e kena bo bashkë. Unë e njerë ja kum knu për mi, tani kjo i e ka knu. A për një kalzej njerë, që mos menojnë e sen. Jo, bashkë e kena knu. Po rëp të shpi për gji. Mili dyti ka shkruj tekset. Veç të lidhi me baser, bom, se kështu s'po nihet mirë. Kë. O Bali, Haxhi? po ndrove emrin ty Mili, atëherë jenish. Po rëp të shpis veç nëse i dojmë fonsat për gjysh të gji. Aha. Po deshe që ashtë him biznes e gji. Me të him biznes e si. Po që ja pëshe 1409 të 2-3000 i bonë sigur. A di më që TikTok veç për neve ka me fol. O Semi, do të qi rob të Semi. Do të ekspozoj. No way, man. No way, man. Pa të varësin që e ke aty, shkol. E more për biznis apo? E ka morë me qilë një argjentari, do të hap një argjentari, 1 milli. E, E, kur pe shkrina vorsën, pe bojna kështu, për pianistën për shisëm dukat. Dukat. Po, do shesim gol të gji. Po jo gol të gji, po do shesim në dy gol. Kur dush. Hajde, a do me lu një lojë shtashtë me najë dënim. Nëse fiton ti, nolna, unë s'të imitoj më kur. Jo, mos e ki mos u nal. Po në me? Burrë është musliman. Rëp të shpisë, a vere, kam ditë që kam orë këtë ditë, kam më koptu këtë gjia, o gji. Se s'kam më ofendu në jerë, o gji. Me vë musliman, je fiks ti. Ta o zemë se i kom po dhe komente gji s'po nolën, Ky tjetër e mi të ka fiks fore, a i tjetër s'po den klevin, thëshin. E tani normal që se po nolja e gji, s'më më nolë se në parking të na ki për ditë e gji. Çoje, çoje lojën. Qa të thua gji? Çoje lojën. Pse se që ti e gji lojën? A duket vetja one mili? Po, unë jam i pari, ti je i dyti. A ver, martri, kam dëll kë sen, pse ja nisa me imitua, a ver, a pse që gjithë shka është e shkru me one mili? No way, man. Tani që po filloj të bëm i famshëm i qik. Mili Junior. Nuk po mundën të futem me goca, s'po di të flas. E qa din ti, e qa din ti? E, po, po, për Klevin, qa menon? Rëp të shpis është intriganti ma i madh TikTok e gji. Rëp? Rëp të shpis nuk la njeri pa i fut në fërkë e gji. Veç mu e ty s'ka me bujt kërë me na shti në fërkë e gji. Dy milat bashka? Po rëp të shpis kena me i qa kështë na shon, kena me i deri në sallon. Deri në sallon. Rëp të shpis e gjithë thujav mullës. Se kam ditë se po imitoj ato, më kam menu që po të imitoj veç ty, unë e kisha imitu edhe ato. Po më vjen një natë! Bre dhe isha pse po më shon ai, unë isha kon të imitu edhe ato, se desha kongën tjetër ato, më vjen një natë. Rëp të shpis nuk e kam pase me papo e kisha vra, më vjen një natë. A, ki mësu tash? Po, ka ja veç tonën erë, si ngaj të tërkënja. Veç one million, si ngaj tjera po. Gang. Edhe veç pjesën tonë, gang, my love, my broski, love. Everybody tap on the screen, guys. I love you guys. E, ba, as ki shku a, gjithë në Kosova, Ja, në Gjermani jetojnë. në Gjermani jetën. Po, në Düsseldorf rrica sajde, po ma shumë Prishtinë, gji. Jo më që e ki theksin, si Amerikan. A, unë e kom pos mas pari një studio Johnny Black. Edhe Si- patoni, patoni, kur patanajt me të në Shqipëni me patan rodën. S'njef, Ha? s'njef, a e s'njef ty. Pasha Allahun e madh si porën e kuqe më ndjef. Allahu ma mor shpirtin më ra, Allah nëse përraj. 17 shok, jarona jo jo se imitoj më. Qysh se imitoj? Ej, pasha Allahun gëm. Ishim Shqipëni te koncerti, po foli tash të qështu u konë, o vlo. Jena kon koncert Stresi ka pos me kon me dikën me knu, o vlo. Edhe që atë u bënëm shokën e patonit, se më po patonit se kam shku me një femën në pi Prishtinës, a kupton? Edhe i thash asoj femnës qysh me çmentu, i thash rrin në hotel se ka gjithë çuna krejt vi. Edhe më po patonit të nejt ma shumë vet, rresha dhe tu kyç, ja nisa u bona shok me të. Ku enëm ku dolëm, mas një kohë gjotë vlo, ish të nejta me Marinin. Marini së koni dhest atëherë. Hiq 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 së koni dhest. Rëp të shpis tha gjia, ta bini shok tha aty të studio tha, muni me morë në emision Johnny Black. I thash rëp të shpis e morin si të ko talent, për ty i thash, veç për ty e bëj këtë punë. E dhe patonin, pasha Allah, kështu ka qenë, o shok, se patonin ja kum bot, i kum bot mira, e denoj. Po më thënë edhe Stresin e peske shok. Jo, jo, se kum shon kërkon. Shok, shok, e peske shok. Jo, jo, kena nejt kështu bashkë ma herët e tash ty Abdini qa u bëna i mirë, po. E kena AV mullën këtu. A e kena e mullën, o? Po me një natë e gji. Të s'ka shkrep atë natë, rëp të shpis nuk shkrep jo gji. E, si, e, e, mulla. E, respekt av mulla, djali jam ai qarti. From London. Mm. Bo ma follow a mulla, tash edhe ti ku me ti bo kongë po ma shumë se one million jo, bo, më së lodh. Rëp të shpis e gji, më kem parking të me sen e gji. E, Deshe bajis. Qa bëhet e shok, si ka lëna nejna? A do me dolë në Shqipnia, ja? Ku ti kry da halle, po, për qef. A, në mirë ja bën. Po thuj patonit e njef mirë, thuj, ego i Johnny Blackit, thuj, ego i Johnny Blackit. Se balli nuk më njeh, ai rob të shtëpisë s'ka faj djali. Ai të kanë pa, ai tha se njof. O ja ja, ego Johnny Black thuj. Pasha të lëmin Allah më më njeh ai, qysh s'më njeh. Ej, Dejvan e kom pasë në jena kom follow vëlla në Instagram, Jo, ku i Don Gjonit, si si, shën do, shok i Don Gjonit. Kush? Ti. Rëp të shtëpisë den kiamet. E? Ha, den kiamet jam shoku i ti. Deri në kimet. Deri në kiamet, deri të bëhet luftë e modhe, kështu. Je shok, je shok me ta, më thonë. Rëp të shtëpisë po e gjithë ditën gjithë natën. Me Po dis Shqipëri, Prishtine. Qa thu? Midis Prishtine, o gji. Po rëp të shtëpisë kemi dis Prishtinë, o gji. Ej, du me drejt një o gji, a lëshej lojën e luj me naj loj, se më rrijet me ty rëp të shtëpisë, ti je legenda e TikTokit. A pa të me dënim? Pse? Që ashtu the vetë mër. A e bojnë e stash me dënim, pro të këshynë apo kanë qep me të imitune këta ty. Njerëzën e episodit, kofsha burri ma i keq TikTok, nëse e imitoj e 1 million më, nëse s'ma fiton i lojën. Fiton e lojën, vazhdoj me imitim. Se fiton i lojën, s'ko imitim. Rëp të shtëpisë e gji, e kam shumë seriozisht e gji. Ja. Hajde, të këshyre, veç apo, apo e fitoj. Të dhe qatë bojë tash Her bisha. dysh, o bish, her dysh, edhe qikiqi po, po ky qikiqi që është mër. Mi sjell më të gji, të mbarkin nga sjell. Sillë një herë të kryen, sillë një herë. Kërë, këshyre u qartë në gji. Rëp të shtëpisë nuk din më nolta. Belo. Dini mu për e krase, din se i kam my brothers tash prozën, tash shemi Ja, selam. të zuti ka quku. Her dysh, o bish, shprazni, e keni edhe qikiqin. In pounds. I know my tickets, yeah, they come in grams. Working where I started, but hustling my highest. My brother's highest, the hopes are half-hearted. They don't know what heart is. Rasta man moving. They don't know what heart is. Rasta, that's a Rasta. These sheepers are talking the heart is. Yeah, they don't know what Got it, got it. heart is. Thirri mu për hej krase, din se i kam my brothers tash prozën, tash shemi selam. Edhe zemër luan, bibe prej hosi edhe zemër nuk kanë. Parkingit e drejti e kam, midis parkingit halok të jam. Armet e gata, thika dhe shpata, mos dil për të nata. Ma shqipe zë akti, jom shqipe zë akti, ma shqipe zë slape. Grab the pack and I cut Cut it down. the white. Zëvë vetë, o bish, ha, shpet e shpet. Aggression Tre veta. Put her up and I'm spinning round. Count the time that I've spun Që qatë bojnë këta, që qatë bojnë për imitim? Kete bllokojnë zhive, me këshyri. Cali, yeah, it comes in. Bounds. I know my tickets, yeah, they come. E big up Belo. E her dysh, her dysh e keni o bish. Free flop, free top, Gjatë një herë. free Dhe big up David. Brothers E dhe janë o, e, Rasta man moving Au, bo, shpënë Mos e lali me fitu se s'do të me imitu mo, e. Se kum, bo, kum thonë se imitoj mo e njerë. Her dysh, Ju për e krase din se i kam, my brothers tash prozi, tash qërë një selam. Luan, pa shqipe prej hasi edhe E, zemër më luan. e bëde Iza, qysh. Po e unë pa lujt. S'ka me imitu mo. Më të kemi bo, kom thonë burri ma i keq kupsha që e upi lojën nëse e imitoj. Gjune një të rejtë nxërr nga lojën se më të kemi bo. E, rëd. Rep të shtëpisë për gji. Janë sekondat e fundit të gji që jam të imituan milin. Po se fitojnë e qimë një dorezë. Je, gang, je. Po rep të shtëpisë e meritoj me fitu. Gang, rëd. Fitom da që të lojë qinja në në. Je, Kthej atë, kthej atë loja, si dihet. O po ktheje që ka gjunë tash lona nej. A da po dham. Thuju, thuju, o One Mil, se po kom qep me të imitu, bre, se kom thonë jam burri ma i keq nëse të imitoj apet. Po qoni, o bish, Thuju pa qoni. fitoj lojën, mos gjuni thuja nejna më. E, me Se krejna i bojmë dy sysh pikë 30 sekunda me dorejt. E, me zgjuni, e, me zgjuni mo, 30 sekondat e fundit. Mos gjuni mo. Heq. Vis, Dhe heq, çfarë 30 sekunda, thuj heq. Që vë loja sa bë të notën e imitoj veç fiton e lujen. Ose se noli lojë. Rep të shpis në parking kam e nejtë të notën në gjibesene. Livez. Rep të bish fitom në ashtë loj. Një dërejë sekondat fundit, 30 edhe e fitum. Ja që kollaj është. Ha vlo? Ja kina një se rrezikon ani. O loj se di, po ja mos thuj mos gjujnë. Çan Rep të shpis nuk e kam pa zhivën e gji, nuk e kam pa. Allah ile thuj mos gjujnë, më të le të ma fitojnë lojnë, se kum thonë o vlo. Ja prishe lojnë. Jo se 18 vinë sa i kore. Rep të shpis dëreza, hini babluk, jam knina, e kam një rrezikantën e. E ku emrin Shqip vitjes e gji, pasha bobën Shqip vitjes e ku emrin që kjo gji. Shqip vitjes e ku emrin që kjo gji. Është qyrë në shtash një qapot dërez. Hini krejt dërez, hini krejt dërez, krejt dërez me imitu millin alo. Krejt dërez me imitu millin alo, këtë, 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 Mos këtë. e leni. O Shqip vitjes godit ma njerë fort bre ta unë kësha zemre, fort godit ma. Po, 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 hajde dikush, dikush, snipe, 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 snipe. Po ne mani dikush Shqip vitjes se s'munet veç vetë, o vlo. E jo se lujti pak. Lujti vlla pak. E lujti pak, për pak e. A ma jep edhe një shonë, zëmbilli. Hajde mos ta prishi. O njerëz, a me vazhdu me imitimin ajo se kom thonë jam burri keq nëse vazhdoj. Nëse s'ma fiton. A e kem edhe një shoncë njerëz, që shonca e fundit ë? Hajde o bi shanca funit. A e kem shonca e fundit, a është që kjo? Po. Qëre mille, nëse ti imitoj edhe një nis mi klysha direkt. Qa tipi, Rep të shpis nisi qerra të gji. Nis mi qerra direkt të gji, po ti imitoj edhe jenë nëse hupi. Hajde, në që e lujnë. Kit like direkt se 1700 vetina. Kit like e që pujna lojkin. Hajde o bish, loja Jep një funit. sekotin. Loja funit o bish. O rep të shpis dhe gji e meritoj me fitu be rep. Në parking kanë këtë. Kush e fiton në parking e ka një iftare gjipi meje. Jo, mi dje me një qikë i shkon e parkingit s'disha ku mi thonë parking e tëj me se s'disha më myt. A edhe ke ku je në parking o s'disha ku mi thonë. Tash me mësën kjo në privat kanë muar mele kejtë skutat e këtu tani edhe ju them këtë. Se ki problem, ta mësoj edhe po skodat. Oh, që ato po më vinë mu masune. Hajde o bish, hajde, hajde, hajde. Njerëz që doni me vazhdu me imitim, Si ki që 1700 ato, kit like më shëni bre zemrën Ki që këtu o bish, kret bashk. Më shëni like të mujna 1 million. Hajde mërë se e kena që No ki way. ven. Tani që po ikim me shumë likes. No way, man, dua halal. La ilaha illallah. Ja nisi edhe ky si Gucci tash. Rep të shpisën veç një gji e kam, 1 million. Belo, Bilo, Simon. O ja, o zemrën më së mlani me u, dua halal. Nëse du e be. Ma fitoni këtë lojë se dua halal. Njëri më tha ki drejt me imitu fiton ose s'nolla pasha rëp nona me një hera me rëshme. Hajde o bish. Shmet e shmet. Ku jeni ma, kena në një të fort, këto e jo. Kush ka doreza? Ka kush Kemi doreza? mu për ekra se e din se i kam. My brothers tash prozin ta qëshojmë se lëm. E kam sim pounds, rounds. Oh, they know what what is. Ej, Iza. Only rule shqipe, Bilo, No way, tani që po ikim, shkojmë like. Shqipe, me, Dua halal. Nxirri mu për ekra. Gang, qartë do. Nxirri mu për ekra se e din se i kam. My brothers tash prozin ta qëshojmë një se lëm. Një edhe zemër nuk kanë. Ma shqipe prej hasi edhe zemër luan. Midis parkingit me veti e kam. Midis parkingit alo ku jam. Do të ma mujtë, të zbënë. Oje, armët e gata, thika dhe shpata, kujdes të blenata. Ma shqipe zë active, jo shqipe zë active, ma shqipe zë slapping. And about big down. It's down. U ma shqipe zë aggressive now. Hajde kejtë shkojna, 6, 2, aver, x3. Bill Hasi, big up Bill Hasi. Po të kam o ego. Rëp të shpisë, më lejtë kejtë që s'po ma vitën i lojnë, rëp të shpisë. Rëp të shpisën e të ma. mënu shpirtin s'ma fitoni lojën, e meritoj o gji. Nuk ki imitu s'ma të furt se ona. Për 1 million, thjesht s'di apo, veç këto di, qa për dini. E kam i dëll apo, ma shumë se një katilin. Far konge ka qita ver, qet pi para gët, qet pi vetës apo. Hajde o Para bish. nuk kemi marrë Hajde, o repin ma bish, se po seriozisht. snipe, hajde se snipin ka funi. Po shërëp njerë sekondat fund, godit me 1 million, o gji. Po më vjen një notë të gji, më vjen një notë. A i ngjeshëm vorcët, a i ngjeshëm vorcët. Huh. Rep të shpis më ka i gjigant që këne e gji, tash i ki punë llugë. Po hajde o bish, ku jeni me jashit? O Sniki, o bablëk e Sniki. Se Sniki ka qep me bo të imitu 1 million e gji. Belo, Shqipe Memo. Hajde o bish, qartë Po një vej, pak. dua hala. No, e, non stop, mos u nal njerë, non stop, o gizë. Janë sekondat e funit, mos u nal njerë. Rep të shpis e gji, hajde të mujna t'ja prishëm Ej, në në big up fitore. London. Hajde 2 milli, të këshyrëm kush është 2 milli, Big up ave. London. Të mujna të... Hajde, Bill Hasi, Simon, Dardi. Thirri mu për ekra se e din se e kam snikin që të si padrën. O bish, 30 sekonda, ej, Dërë shqipite që ka që dorezë, E ka kini dorezë me dorezë, ju, o po nuk bish. ka një dorezë. E Një ka dorezë, dorezë, rep të shpis barking e keni dorezën, jau ka qitë midis barkingit e gji. Në barking e keni e gji, Kret është bashk, o shqipite, bish, kret bashk. Krejt bashkë të mujna 1 million t'ja prishëm fitoret e gji. E, kret bashk me Yasin. Rep të shpis keni të nalën një e gji, sniki, shqip vidës, ja o kësha O zemrën e sekondat e gji. funit, o bish. Sekondat e fundit e gji, ka me na bo snipe e gji. Rep ka me na bo funit, o snipe e gji, bish. ja o zemrën e gji. Bravo gji se keni, o gji bravo se ka shtu 10 sekonda, i ka shtu 10 sekonda bre. E, shumë sa e fundit bre. Po këtë këtë bashkë, këtë bashkë, sekundi i fundit. Ai ka po mal. Mo, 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 gjuni bre, mo, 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 mo. Po. Ai brrr. Ja, ndollën. Ai ju kam gang, gang motherfucking ganger. Po. E, e që ajo Po, ishte lan, faleminderit shumë, Snake, Shqip Videos, Anonim. Që Allah ajo ju ishte ke Rock Kinga. E mos e ki problem, atë se hupe mos u nal, mos tani. Prasko. O Lënë, faleminderit shumë. Only special, faleminderit. That was a good one. Ja, u bona këtë me follow që më kanë supportu, respekt. Take the Allah. mask off now, man. Nah, let him keep it. He's good, man. Po që be e ke veç për hotër të 1 million veç pak. E kam pa foto që je ma mirë me mask. Je ma mirë me Rep të mask. shpisë e gji, du me nejt me maskë gji. Je ma mirë me mask, gji. Rep të shpisë ka dhezë kështu se noli. Si, La ilaha illallah. Hajde, atja nisim edhe një. Hajde mërë gji gjithë. Na kanë bo me më gji, po thujnë. Why would you do it then? You go on 20th Street. Why not, man? Hej, qa ishte ajo dhurata që kemi magju? Jo sot, jo sot, nesër. Rep të shpisë e du se të gji. Ani, ku dal ta idhi? Rep të shpisë kam me të prit të natën e gjishtë. Nëse ki problem. Nuk të lej me prit gjithë natën. Rep të shpisë kam për ta postu në Instagram e gji, në TikTok, në gjithë në Twitter, gjithë ka kam e qitë. Okay. Reperi anglis nga Barkingi i hedhurat të milit. Mili Edhe ti, kom e bo emrin të mili pe bëj. Mili ti hi dhurat milit. Rep të shpisë pe bëj emrin të mili. Me dorezë, o bishe, e kena dorezën. E kena dorezën. A më ngjon ajo gji, pe bëj 2 mili. Doreza që kiqi, të dy bashk. O 1 mili, pe bëj 2 million. 2 million, fix. Rep ka me shkru 2 mili si të noli lojvën. Po e ndrove emrin që atëherë je nish. Po a më shtin Albanians. Ja, aty Jam interesu me vroti kanë gji. Po do e dy gloves, o bish, që keq, si një rëpt, kallni, kret bashk. Rep të gji, qa kisi son që është gji, jam shave a. Nuk të shoh kush mërë. O cy mili. Oh, my sheep is aggressive now. E janë njerëz, mësuesi kjo s'pas ka që ja prish fitoret më këti. Ja, më, sa është ashtu. No way. Tani që po humbin gjithë një, as mund ta marrim një lojë. E, ta marrojmë që të loj, mos ta hupim që të loj. A, me bo me të prish 21 vin, 20 vin, sa jam krali i TikTokit. Më ta më du me të prish ty të gjyn 40, mu 30. Uma shqipes aggressive, now, 12 veta, hajde. Kam 12 veta, shpet e shpet. Sot e kena një surprizë njerëz, kena me bo një post sot, do me thonë, qatë na dhuratën e 1 millit, për 2 million. Keni me najt kejt stay tuned, edhe ka me dol konga e re shumë shpejt për 1 millit, 2 millit do me thonë veç e jep supportin për mas nena, kjo veç e lëshon, unë ja jepi supportin. My brother Iza. Hajde, Faleminderit, të qesh Frede, për lulet zoti ju ruj. Se s'muna mi lexu se shumë shpejt edhe lulet pi gjuni, ma zi se komentit dhe rëp të shtëpisë. Po. Rëp të shtëpisë e gji kam dhez ma shpejt për gjujnë lulet se komentit e gji. Ka lezet. Ko lezet e rëp të shtëpisë me nxon challenge-in non stop. E hajde, bish 12 edhe në tre veta. Edhe tre veta më bish. Ales mi ka mush 1 mili lulet, kuku, në këngna të mili ma i fort këngna. Rëp të shtëpisë e gjim të mbarking mu me mushin me herë. Full barkingi, full. E, her dysh, o bish, her dysh. Her dysh. Thank you with the Her dysh e ke, që nga zhigën në Gragojevc. E, kret bashkë. E keni her dysh edhe Jo dorezën. popa i këtuit. Snek bablo ki. O bish, e keni her dysh edhe dorezën. O bish, mi aprish 20 fitore, sniki po dënë. Jera me se Rëp të leni ma... shtëpisë të parkingit ky. Dhe rob me se leni ma prish 20 fitoren. Reality, Belo, O ta o zemër, o 545, o king. ta Famula, Rioni. Darku, faleminderit shumë. Sneaky. Only special card. Agron Sejdiu, faleminderit krejt o Kinga. Follow e keni kejt. Respekt për kejt, averja këna ikë zhiven, pja prishim 20 fitore. Pi barkingit, direkt e gji pi barkingit, me ekra, me sene. E rob me se leni më na prishit 20 fitore. Rëp të shpisën, kam respekt madh për ty e gji, po kam e ti prish. Hajde e shohim. E shohim, o bish. Me se leni. Ja loja funit që kjo. Mas që soj, Dhe nesër s'ko mu më takuan millat. s'ka e fix. S'ka. Se bom bajat me të prushë, më gji. Po na më bo bajat kërë gji. S'veç dhe del konga e dytë e gji. A ke ma bë një kongë këtu, Milli? Po mërë gjithë dhe shpirt. Rëp të shpis farë zone e ko tre zona i bën konga, e keni një mirë me vëmendje. O bish, sekondat e funit. O i hupe vinzat, o gji, i hupe vinzat. Sekondat e funit, o bish. Rëp të shpis e gji, ka me nal lojën s'ti prishi vinzat, dë të gji, më dhimesh me ti prish vinzat, shikove më ka gju, penali, o s'ne ko bablëk. Ta o zemrën o king, a e shef se të mujshe o gji. Po në ta nali e gji se jam i barkingit, jam real e gji. E, po pse nal, o bish? Se s'du me ti prish vinza, se të kanë hije 20 vinza, o gji. E, rëp jenish. Ta shara, po s'do shta me ti prish. Se i të kanë hije, bo, vazhdo me ritmin. Jenish, jenish. Po na i qenë lojvin dikush, s'pe pranoj. Pa thon kapiteni se pranoj kërkën e doj. Kush? Ti je kapiteni, Pse kush do me ima? një farë kaltrini. Kaltrini? Po. Po dalu një herë o hacker, po deshte mas 20 minuta zhvi prap. O gjijën e të pres të natën e gjithë, po kam e të prit të përdhuratin e gjithë, jam të të prit. A të shkoj ta fiki një spliff një herë? Por e të shpis fike spliffin në që dhe në penrej që gji, dilni ju adena të e mili, dilni të të mili. Mos a dhe dhuratin e gjithë, se jam të të prit. Okej, me se prit. Na lelojmë foto direkt e gjithë, tani spliffin. Okej, se erdha. O zemrën e gji, respekt madh për ty e gjigant, dilni krejt këtejna, dilni këtejna. Edhe në parking, full parkingi, full. Respekt, respekt. O Semi.